So I start? I'm ready. Okay, you're ready. First of all, I'm really happy to be in Elbasan because I've been several times, but I never had the opportunity to visit properly the mayor and to see a project that we found here in this beautiful city. Së pari është vërtet kënaqësi që jemi në Elbasan. Në fakt kam qenë në Elbasan disa herë, por kjo ka qenë mundësia e parë që jam takuar zyrtarisht me kryetarin e bashkisë, por edhe për të vizituar një projekt të cilin ne e financojmë dhe e kemi për zemër. And I have to say, I really enjoy seeing, this is a small project, but I really enjoy these kind of projects, not just inaugurating roads or bridges or railways. Në fakt ky është një projekt ndoshta i vogël, por më pëlqen shumë dhe ndoshta nuk është nga ato projektet që ne bëjmë që janë për shembull për urime, rrugësh, pra infrastrukturë e madhe. Because here we see the results of criminal proceedings, which, basically people stealing from the community, that are given back to the community through a social enterprise. Sepse këtu ne shikojmë rezultate të prekshme që ndodhin pas procedurave penale dhe janë pikërisht ato prona që u janë marrë keqbërësve të cilat vihen në dispozicion të shoqërisë. And it's great to see also that, local people like the Jocelyn Foundation take pride in their city and want to contribute to this endeavor. Dhe është vërtet kënaqësi që shikojmë edhe shoqërinë civile me fondacionin Jocelyn që jo vetëm që janë të përfshirë, po kanë krenari për punën që bëjnë. And that the European Union and the member states of the European Union can bring their experience in this field also to Albania. Dhe është kënaqësi që dhe Bashkimi Evropian me anën e shteteve anëtare ka mundësinë që të sjellë përvojën, ekspertizën e vet edhe për këto projekte. I went to Durrës to see a similar project. And there was the Libera organization from Italy that was sharing with local Albanians the experience they had in this field. Për shembull, unë kam pasur kënaqësinë që të vizitoja dhe qytetin e Durrësit, një projekt shumë të ngjashëm me këtë projekt këtu në Elbasan dhe aty kishim Liberan, që është në fakt pjesë e shoqërisë civile dhe një ONG italiane, të cilët po ndajnë ekspertizën e njohuritë e tyre me ONG-t shqiptare, pra për të mirën e shoqërisë shqiptare. And I was saying this is symbolic because, the fight against corruption is not just something that you do in court, it's also by bringing some benefits back to the community. Dhe në fakt po thosha që kjo është një gjë shumë e rëndësishme, është në fakt edhe simbolike, sepse të luftosh korrupsionin nuk do të thotë vetëm që të kesh çështje gjyqësore, pra të ndjekësh penalisht dhe të çosh në gjyq ata që kanë kryer korrupsion, por edhe që të sjellësh të mira shoqërisë. And use the proceedings from criminal undertakings to help vulnerable groups. And here I really heard some wonderful stories from these women that they become actually a family together. So it was really great to be here. Dhe ishte kënaqësi pra që të shikonim pikërisht këto gra të cilat janë artizane, bëjnë një punë të shkëlqyer, bisedonin me njëra tjetrën, historitë e tyre ishin ca edhe të dhimbshme, por e rëndësishme është që të ardhurat nga krimi kanë qenë ato të cilat janë marrë dhe janë vënë në dispozicion të shoqërisë dhe të këtyre zonjave. And they still face challenges, so we need to be by their side, not just at the beginning, when you inaugurate the project, but continue to accompany them because it has to become something sustainable that gives them a livelihood. Dhe në fakt këto gra kanë ende vështirësira dhe probleme në jetë. Prandaj nuk mjafton që ne vetëm të përurojmë projekte të tilla, por edhe që të qëndrojmë krah tyre, të mbështesim ato në këto probleme që ato kanë, në mënyrë që këto projekte të sjellin qëndrueshmëri në të ardhmen. And we also have to make sure that, those civil society organizations that promote these kind of projects, they are also protected from threats from criminal networks when there are reprisals of this kind. Gjithashtu ne duhet të bëjmë të pamundurën të sigurohemi në fakt që pikërisht këto organizata të shoqërisë civile që kanë kurajon të bëjnë këto gjëra të mira për shoqërinë, të ndjehen që janë të mbrojtura nga të gjithë, të mbrojtura nga kërcënimet që atyre mund të vinë nga keqdashësit apo kriminalët. So I'm really happy about the partnership we have with the Ministry of the Interior, with the Agency for the Management of Confiscated Assets, because it requires a collective effort and it requires also the contribution of civil society. Dhe prandaj është kënaqësi dhe jam vërtet shumë i kënaqur dhe i lumtur që kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Ministrinë e Brendshme, gjithashtu edhe me Agjencinë e Administrimit të këtyre pronave që janë pra të sekuestruara dhe të konfiskuara, sepse në fakt e gjitha kjo punë duhet jetë një punë kolektive e të gjithëve ne. And I look forward to the establishment of the Asset Recovery Office, which will play an active role in looking for the
looking where the money is, the money that has been made illegally, and reuse that money for the benefit of the Albanian citizens. Thank you. Dhe me kënaqësi në fakt unë pres edhe krijimin e agjencie të re, e cila do të merret pikërisht edhe me faktin që do të ndjek edhe ajo parimin e ndjekjes së parave për të parë se ku janë këto të ardhura të paligjshme në mënyrë që ato të vihen në përdorim të shoqërisë në të mirë të saj. Faleminderit. Mr. Ambassador, could you give us a comment about the 3 pillars of justice which went against the Mr. Xhafaj's ad hoc committee? I don't think they went against the committee. They simply feel that their contribution to the work of the committee has to be conveyed in a different manner. I think the press did not quite interpret rightly the way and the thought of the representatives of the High Judicial Council, the inspection, and also of the General Prosecutor. Në fakt unë nuk mendoj që është ashtu. Në fakt unë mendoj që ata kanë patur një mendim tjetër dhe kanë dashur në fakt që ndoshta është interpretuar ndryshe nga media mendimi që ata kanë dhënë. Pra mendimi, e kam fjalën për Këshillin e gjyqësorit, Këshillin e lartë të prokurorisë, SPAK-un dhe inspektorin e lartë të drejtësisë. Of course, what is clear, and I think I made it clear on another occasion, we have to respect the independence of the justice institutions. And we will find ways of ensuring that they can contribute to discussions and consolidate the justice reform of 2016. Por ajo që unë e kam bërë të qartë është që duhet të respektohet pavarësia e institucioneve të drejtësisë, që do të thotë që do duhet edhe kontributi i tyre, po mbi të gjitha do duhet të konsolidohet reforma e drejtësisë e vitit 2016. This is definitely also what brought us to provide some expertise to the committee, because we want to make sure that we accelerate the reforms for the prevention of corruption, for good governance, and to consolidate the justice reform. Dhe prandaj kjo na ka bërë ne që të ofrojmë edhe ekspertizën tonë në mënyrë që të përshpejtojnë të gjitha përpjekjet që kanë të bëjnë edhe me parandalimin e korrupsionit, me mirëqeverisjen, por edhe me konsolidimin e reformës në drejtësi. Një koment për protestën opozitë. On the opposition protest. What was your view of the protest? I already gave a short comment when I went to the parliament the day after the protests. In the parliament. E kam dhënë një koment tashmë ditën pas protestës kur vajta në Kuvendin e Shqipërisë. Let me just say again that we are in the process now starting negotiation on Cluster 1, which is a very important chapter of the EU law, and is the first one to be open and the last to be closed. And I think in that context it is important that Parliament works. Më lejoni gjithashtu të them që në fakt ne tashmë jemi në procesin e hapjes së grup kapitullit të parë për negociatat, pra për antarësimin në BE, që është grup kapitulli ndoshta dhe më i rëndësishmi. Dhe për këtë arsye është grup kapitulli i parë që hapet, por edhe i fundit që mbyllet. Që do të thotë pra pikërisht që është shumë e rëndësishme që në këtë kontekst Kuvendi i Shqipërisë të funksionojë ashtu siç duhet. And it's a parliament where the majority has a role and the opposition has a role. Dhe një kuvend pra parlament në cilin si majoranca ashtu dhe opozita luajnë rolin e tyre përkatës. And one more question. How do you assess the arrest of MP Saliani after he denounced the criminal links of former Minister Xhafaj? I never comment criminal proceedings, I'm sorry. Unë nuk bëj asnjëherë komente për procedime penale. Më vjen keq. And in the meantime, what about the fact that 24 MPs of the opposition were, because of the burning of the chairs, they were excluded. So for the EU, what's more important, the revolt or the fact that the opposition is denouncing the lack of democracy in Albania? I think the opposition have several ways and means to denounce what they feel is a situation that perhaps is not in accordance to certain democratic principles. Burning chairs doesn't strike me as the most effective one. Thank you. Në fakt besoj që opozita ka mënyra nga më të ndryshme për të denoncuar mungesën e demokracisë dhe nuk besoj që djegja e karrigeve është mënyra më efikase e mundshme. Faleminderit. I think I've spoken enough. Mendoj që fola mjaft. Faleminderit.